Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët në Euronews Albania në review. Jemi mbrëmjen e sotme, ora është 20:00, është e diel edhe është le të themi reviewja e fundit për këtë fundjavë. Mbrëmja e fundit ku ne do të shohim edhe një herë ashtu si mbrëmjen e djeshme, një nga ngjarjet më të rëndësishme të javës. Për të pasur mundësi t'i bëjmë një analizë më të plotë dhe ajo çfarë ne do t'i referohemi mbrëmjen e sotme është në fakt një ngjarje jo vetëm e kësaj jave, por le të themi një nga ngjarjet më të rëndësishme sa i përket aktualitetit Shqipërisë, me që jemi në fund të vitit, edhe të vitit 2023, një skandal i cili u bë publik në qershor dhe për shkak të këtij skandali sot kemi dy persona në akuzë, njëri prej tyre pasi la dhe detyrën, kryetari i bashkisë Kuksit Safet Gjici është sot në arrest me burg. Personi tjetër, Alma Kaçi, që besoi njerëz dhe kanë parasysh për çfarë ngjarje po flasim, ka dhe ajo një akuzë për korrupsion aktiv nga ana e prokurorisë, ndërkohë që dosja e prokurorisë sipas të gjitha gjasave edhe me çfarë kanë publikuar mediat në ditët e fundit, duket se po shkon drejt mbylljes dhe me shumë gjasa në fillim të vitit 2024, në janar të 2024-s, ajo do jetë gati për të çuar në gjykat, për të vazhduar më pas procesin e gjykimit për Alma Kaçin edhe për Safet Gjicin, për atë që le të themi ishte një skandal tronditës në qershor, më pas u kuptua që përveç se një afere seksuale ishte edhe një situatë që kishte të bënte me korrupsionin në bashkinë e Kuksit, por sot që le të themi mediat kanë në duar një pjesë të mirë të materialeve të kësaj dosje, e cila po shkon drejt fundit të hetimeve, le të themi ka shkuar drejt fundit, mbetet ende e paqartë, megjithëse gazetarët gjatë gjithë këtyre ditëve kanë publikuar kryesisht nëpër portale pjesë nga komunikimet që ka pasur mes të gjithë personazheve që kanë qenë brenda kësaj historie, kanë ende të paqartë çfarë ka ndodhur dhe cili është pozicioni i të gjithëve. Ne do të mundohemi sot të bëjmë një ripërmbledhje të kësaj historie, të kësaj ngjarje, të kësaj dosje të Spakut, e cila me sa duket është një nga ato dosje që është mbyllur tashmë edhe pritet të shkojë në gjykatë. Sigla.